Organizmi i njeriut duhet të jetë i shëndetshëm për një jetë të lumtur dhe të qetë. Kjo është arsyeja pse çdo pjesë e trupit të njeriut duhet të funksionojë në suaza të normales për të qenë larg problemeve shëndetësore. Tema që do të diskutojmë kësaj radhe është gjendra tiroide që në aspektin shëndetësor njihet si përqyesi i trupit tonë. Sipas Gens Shala, internist endokrinolog, megjithëse tiroidia është një organ i vogël, rëndësia e saj është më e madhe se madhësia e saj, sepse sekreton hormone që luajnë një rol të rëndësishëm në metabolizëm dhe zhvillim. Gjendra tiroide është një gjendër që prodhon disa hormone, pra ne thonë në mjekësi gjendër betajim të mbrendshëm, se të kanë disa role shumë të mëdha në organizëm. Pra edhe pse është një gjendër shumë e vogël, në formë të flutur, se ndodhet në nivel të qafës, ka funksion shumë të madh, si për nga rritja, zhvillimi trunor, apo i mendjes, metabolizmin e organizmit, edhe ndikon edhe shtazani, mos mbetin shtazan, apo mbajtin e shtazanis dheri në fund, ka pra shumë funksione, pra shumë gjendër e vogël në qafë, të cilat ka shumë funksione ndërta mësë mirë njëtë është metabolizmi trupit njërit. Shkaktarët që quajnë problemet e gjendrës tiroide mund të jenë të ndryshëm, por si pas Shalës, një nga arsyet më të shpeshta është sistemi imunitar që sulmon gjendrën tiroide dhe si përgjigje ndaj kësaj situate, gjendra tiroide bëhet jo aktive ose tepër aktive. Të mos prodhimi i mjaftushëm, zakonisht janë antitrupat. Me siguri kemi në zhvillu dhe shpesh, bo të farë panikë, pa nevojsh me antit të bojëm, ka do 1.000, 500, 2.000, ose antit të gëja, jenë antitrupa të cilët të sulmojnë gjendrën tiroide. Qëka jenë këto antitrupa? Këta antitrupa jenë ushtarë tonë, të cilët në mbrojnë kundër infekcioneve të ndryshme. Por këta, mi spjegun në mënyrë ma të thjeshtë, më të kuptushëm, e kanë marrë një urdhër gabim, dhe ky urdhër gabim është që ta sulmojnë gjendrën tiroide, gjendra tiroide është, nuk është pjesë e jonë, nuk është pjesë e trupit tonë. Kanë marrë një urdhër që kjo gjendra tiroide ndoshta është një virus ose bakter, dhe këta ushtarët tonë, ATTP-ut dhe ATTG-ja, sulmojnë gjendrën tiroide dhe shkatrojnë ato fabrikat e vogla mrenda, të cilat prodhojnë hormonin T4 apo T3-shën. Dhe për këtë arsye bjen niveli i prodhimit të hormonëve gjendrës tiroide, dhe në njëjtën kohë rritet niveli i TSH-s, pra hormonit urdhër dhënës, cili i urdhëron gjendrën tiroide të prodhoj më shumë sepse ka ra prodhimi i këtyre hormoneve të gjendrës tiroide. Dhe kjo është antitrupat pra, janë, të është pra një sëmundje autoimune, është shkaktar, pastaj mund të jenë infekcionet, bakteriale, virale që dëmtojnë gjendrën tiroide, pastaj ndonjëherë edhe disa nëduse të mëdhaja, jo funksionale, mund të dëmtojnë gjendrën, apo tumorët të gjendrës tiroide, mund të ndonjëherë. Po ndonjëherë kemi raste edhe kur fëmijët lindin pa fare pa gjendrën tiroide. Është një gabim gjenetik gjatë zhvillimit të fëmijës dhe fëmija lind pa gjendër fare tyre. Dhe kjo është një përshkaktor të mos prodhimit të hormoneve të gjendrës tyre. Me që e përmendëm fëmijët, atëherë gratë shtazani, çka kujdese duhet me pas gjatë shtazanis, sa i përket gjendrës tiroide, ndoshta kontrolla që duhet bën këtë drejtë? Po, është mirë që edhe gjatë shtazanis, nana ta ketë nivelin e duhur të nivelin normal të hormonëve të tiroide. Duhet përcjellë. Zakonisht është mirë kur bëhet planifikimi familjar para shtazanis të testohet një grua para shtazanis si ka nivelin e gjendrave hormonale. Sidomos ato të cilat kanë probleme me mbetjen shtazane. Një prej arsyeve që nuk mbesin shtazane është kur kemi sëmundje të gjendrës tiroide, të cilat trajtohen mjaft lehtë. Pastaj, është unë në gjithdo emision, kom bo kërkes nga qeveria, nga Ministria Shëndetësisë, pasi që në vendet përëndimore, po edhe në Turqi ku kam qenë në specializim, gjithdo fmi i cili lindë, e është obligueshme të bëhet testet e hormoneve gjendrës tiroide. Dhe aty e shojmë me her, a ka i problem a i fmi, apo i posa lindër, a ka problem me hormoneve gjendrës tiroide. Pasi që duhet të intervenohet shumë shpejt, që mos të vitë dëmtimit, apo mos zhvillimi i trurit të ati asaj fushnje.
Si që thamë në fillim, hormonat gjinore ndikojnë edhe në zhvillimin e trurit të fëmijët. Dhe nëse trajtohet me herë ditëve të para, ai fëmi nuk do të ketë pasojë në zhvillimin mendor, mental të tij. Po që se nana ka probleme gjante tiroide, a mund të ndikojë ajo mandej në fëmijë gjatë shfaqjes? Mund të ndikojë, mund të ndikojë, mund të humbë, mund të vinte aborti, mund të mos zhvillohet fëmia fare. Kështu që gjitha nana që ka probleme gjante tiroide duhet gjithmonë te endokrinologu apo endokrinologja e tyre të vazhdojnë kontrolla të rregullta. Ne preferojmë çdo 4 deri në 6 javë. Nënat që kanë probleme me gjendjen e tyre dhe në shtatë zonë, të bëjnë kontrolla të rregullta dhe të bëjnë analizat e hormoneve të gjendjes së tyre. Ndërkaq pas lindje fëmia a mund ta trashëgojnë atë problem apo duhet të qenë në kontroll? Është e vërtet, mund ta trashëgojnë. Jo, shumica nuk e trashëgojnë, por zakonisht mund ta trashëgojnë më vonë, në moshë të rritur. Prapë se prapë thirrje që çdo fëmijë, çdo personalitet të testohet për nivelin e hormoneve të gjendjes së tyre. Tiroidia sekreton dy hormone të rëndësishme, T3 dhe T4, që marrin pjesë në procese të ndryshme të organizmit. Prishja e nivelit të këtyre hormoneve të tiroides do të ndikojë shumë edhe në organet të tjera, duke dhënë simptoma të ndryshme. Kjo është arsyeja pse disa ekspert mjekësor e krahasojnë gjendrën tiroide me një drejtues orkestre për sa i përket trupit. Përveç prodhimit të mangët, zvogëluar, se kemi edhe prodhimin e tepërt ndonjëherë. Edhe aty, edhe këtu luajnë rol disa antitrupa të tjerë, të cilat nxisin prodhimin, ose disa noduse toksike, thonë, që prodhojnë në mënyrë autonome etj. Por nëse dyshojmë në, për më dyshojmë në gjendëtiroide, s'pari një prej simptomave të para është lodhja apo rënja e flokëve, përzgjumja, kur prodhon në mënyrë zvogëluar hormonet gjendëtiroide. Atëherë kemi lodhje të mëdha, rënje të flokëve, shtim pesh edhe përkundër dietave. Një api arsyes shpeshta që na vijnë neve këtu në kontroll apo tonë, thotë, "Moj dieta nuk ka gati fare." Edhe shtoj pesh, çdo ditë shtoj pesh. Edhe shohim në fund që ka probleme edhe me gjendëtiroide, po jo të gjithë, jo të gjithë. Por një prej simptomeve shtimin e pesh përkundër me pas parasysh me pa edhe analizën e gjatë. Të gjitha ato të cilët shtojnë peshë për kundër dietave, është mirë ta të shikojnë në nivellet gjendës të rritë. Pas ta lodhe të tepër, për gjumja, mas ditëve, me flenjën, me qërgullimi i thamë rënja flogëve, lëkura durve, shputave shumë e thate, qarbële, ndo njëherë. Lodhe ndo njëherë është e masë, ndo njëherë në vinë edhe në karocë, nuk mund atë shumë vinë të lodhe të ras kapitë që nuk mund të ecën vetë. Pas ta edhe është ndryshimi disponimit, sidomos të gratë, kryesisht është smundje të gratë shumë rrallë kemi të mashkujt, edhe pse kemi pasin... Ma shumë gratë. Kjo, po. Që një femëror shumë ma shumë prejkë. Cilën moshë zakonisht të mund të shfaqet? Zakonisht të moshat e mesme 24 vjeçar, ma shumë ty, po kemi gjithë farë moshat. Kemi për posa lindrëve, edhe ndoj moshën 67 vjeçar në parasit kemi rast që i parasit për herë të parë. Po kemi moshën 24 vjeçar e kemi masë shumë të pacientë. Pasë ndryshimi disponimit, kanë nervozat të tepër të pashpjegueshme. Pacientët zakonisht thotë bunën e pranën vetë, që bëhet nervoz pa asnjë arsye, pa kurfar arsye, i ndron disponimin shumë shpejt, ose fillojnë të sqajnë, ose nervozohen. Edhe këto janë simptomat, gjithashtu këto janë simptoma ku nuk prodhon mjaftueshëm hormone. Ndërsa kur prodhon tepër, që me hipertiroz, atëherë thamë është e kundërt e asaj. Kemi metabolizmin e shpejtuar, disa procese të kryen më shpejt. Kemi rrora të shpejta të zemrës, pacientët kanë kuti në zonë të rrora të zemrës. Edhe këtu kemi lodhje, edhe këtu kemi rrënje të flokëve. Po këtu nuk kemi shtim peshë, përkundërzi. Këtu kemi humbje peshë edhe pse mundon të hajnë sa më shumë. Ata na vijnë as të lëkurë ndonjëherë. Kan edhe kan ankth, kan dridhje durve, mendojnë se kanë probleme ndonjëherë mendore, mendojnë se kanë probleme me ankthet. Në vërtetë është prodhimi tepër të hormonit gjinës tyride të cilët shkakton zësën me punu shpejt dhe vjen edhe ndo helë dhe të ankëthe, nuk i zë gjumi, nuk i zë vend i vend. Edhe një api simptome kryesore, thamë është humbje shumë e madhe e peshës edhe rahit e shpejta të zemrës. Kjo është e prodhimi tepër të një hormonit. Nga shumë sëmundje më rrallë se i kemi mungesë apo prodhim të zvogluar, por është mundje pak më e rrezikshme se kjo kemi
mungesë. Diagnostikimi i kësaj patologjie bëhet përmes analizave të gjakut ku testet e gjakut tregojnë nëse gjendra tiroide funksionon siç duhet apo ka ndonjë çrregullim. Mas pare është biseda, jo, anamneza, ne thëjmë, biseda nga tregojnë pacient cilat janë simptomet dhe ne në bazë kësaj i kërkojmë analizat bazë të gjendrës tiroide. Përmenet edhe shumë mirë të sëhen, që është kontrolusja hormonit, prodhimit të gjendrës, hormonit të gjendrës tiroide, FT3-shin, FT4-shin, dhe pas të këto antitrupat, antitepon, antitëgën, të mos prodhimi, i, apo prodhimi pa mjaftushin të hormonit të gjendrës tiroide, ndërsa kur ndryshojmë me prodhim të tepërt, bëjmë edhe TSI, është antitrup tjetër, i cili është tyrosine stimulating immunoglobulin, po antitrup i cili stimulon prodhimin e hormoneve të gjendrës tiroide. Pas kësaj vjen ultrazëri i gjendrës tiroide. Gjitha këto i kryjmë brenda ditës. Gjitha këto hormone për 2-3 orë i kemi këto analiza dhe i marrim rezultate këtyre analizave. Ndërsa ultrazërin zakonisht kryjmë për 5-10 minuta edhe kemi një pamje shumë të qartë apo gati jemi të 99% i diagnosifikimit. Shumë rrallë kemi nevojë ndonjëherë të disa nëduse, lyje, të bëjmë ose sidigrafi në gjendrës tiroide, që është një incizim me teknicium radioaktiv, apo ndonjëherë prej nyjeve nëse dyshojmë që janë tumore, e bëjmë edhe punksionin në gjilpër të vogël, zakonisht të padhëmshme, edhe shojmë që farë në duse janë ato, të nëzeta, të ftafta, tumorale, beninje, të dy shojmë të apo janë ato ndojë shumë rrallë, për fatë mi shumë rrallë mund të jenë malinje të kësia, femërore, si të në punktin të. Në kërë që po që se diagnostikohen me ko, a mund të themi që kemi një tretin të mirëfillëzit të sukseshëm? Të smunja autoimune, të thë kur kemi prodhim të zvogluar, zakonisht nuk ka trajtim, nuk ka shërim, por ka trajtim, e marim në kontrol. Dhe si bëtë këtë trajtim? Duke zëvendësuar ato hormone të që mungojnë. Nëse gjendra tiroide nuk prodhon të katërsh mjaftueshëm, ne japim atë hormon, levotiroksinën, cilë është formë të tabletave që në popullë njohen si T4, Letrox, Eotirox. Ato nuk janë antibiotik, nuk janë paracetamol. Janë hormone të gjendrës tiroide të fabrikuara nga njeriu, të marruara nga njeriu. Dhe zëvendësojmë varësisht për mungesës së sa ka mungesë në trup, na e di në bazë të analizave, në bazë të TSH-s dhe FT4-shit, e caktojmë dozën. Po, atë dozë vjen duke rritur nga dalë desa të stabilizojmë këto vlera. Na duhet të përdojmë këtë dozë gjithë jetës? E vërtet, gjithë jetën. A mund këtë mandi efektin pjesë teratogamisë? Jo, nëse japim dozën e duhur, nëse bëhet për cilja e regull të gjithë, në fillim gjithë 6 javë, pastaj gjithë 12, pastaj njëherë, dyherë në vit, atëherë nuk do të ketë efekte anësore, sepse do të japim dozën sa kishë prodhuar dhe vetë. Organizmi, aq dozë japim edhe ne, po për këtë arsye duhet kontrollat e rregullta. Jo, me thonë, po ndina mirë, nuk po shkoj, kjo dozë është, se mos me ndryshu. Këtë hiperprodhimi, të hiperprodhimi është një zë mirë, se ka shansë që të shërohet plotësisht. Ose me barna, ose me operim, ose me jod radioaktiv të shërohet, ose të kalojnë në barna tjera, por ka shansë të shërohet, të hiperprodhimi, prodhimi të epi. Jo gjithmonë, po ka shansë të shërohet, në disa raste. Sasia mjaftueshme e jodit është e nevojshme për sintezën e hormonit tiroide në trup. Meqense jodi është një element që nuk mund të prodhohet nga trupi, ai duhet të merret nga jashtë. Jodi është një substancë e cila pa të gjendrën tiroide nuk mund të prodhojë hormonet e veta. Hormonet e gjendrës tiroide gjithmonë përmbajnë jod. Nëse ke mungesë të jodit në ushqime, atëherë edhe gjendra nuk ka me çka mi marru ato hormone, se pa ato nuk mund të ndërtoj ato hormone. Për këtë arsye është me ligj është që çdo kryp që vjen në Kosovë të jetë jodizuar. Pra unë besoj që në Kosovë kemi mjaftueshëm jod, nuk kemi mungesë të jodit në ushqime, pasi që gati çdo ushqime përdorim edhe kripën dhe kripa është e jodizuar. Pra nuk na neve nuk morëm usim ka ndodhur që ka pas një pacient i cili për shkak të mungesës jodit ka probleme me zëmët, përsa kërështë kërësishtë në ato antitrupat që e shkaktrojnë, e po e dëmtojnë gjëndë tiroide.
që nuk kisha pa të arsyeshme mi frigu njerëzit të marrë sasit jodit pa nevojë me blej jod ekstra në banatore për mi rrit nivelin e jodit. Zakonisht nuk e përshkruim jodin, zakonisht jo. Dhe përmes cila dhe ushqimi tjera dhe mund të mirat jodit? Jodi zakonisht në këto produktet e detit, algat e këto të cilët ne nuk i rekomandojmë kur janë me hiperprodhim, sepse nëse kemi prodhim tepër të hormonëve të zëthyrje, dhe ne i japim materialin mbrumin me alga, me prodhime dhe që kanë jod më shumë, atyre na vetëm e keqësojmë smundje. Për para, është, kështu që jodi është baza apo tulla e prodhimit të hormonëve të zëthyrje. Pa jod nuk ka hormonët gjendës të rinë. Dhe kaq, a mund të ketë këto dhe themi ashtu një rol diskutueshëm edhe ushqimi? Sigurisht që janë një pjesë e ushqimeve që duhet përdorur, por ka edhe ushqime të tilla që nuk duhet përdorur. Që mund të ndikojnë negativisht apo të kenë efekt jo të mirë në çantën të rinëve. Çdo ditë kam këtë pyetje. Çdo ditë pe pacientëve, cilat ushqime ti marr për shkak të problemeve të hormonëve gjendës të rinë? Te këto të prodhimit të tepërt, e thamë edhe herë, i rekomandoj këto që kanë alga, këto prodhime detet ti largohen, desa stabilizohet para në qendra. Me çka mizave nësu? Në përshqime detet në alga zakonisht edhe nuk e kemi tradit. Nuk e kemi tradit e rautush, ashtu në kam, po na i thojmë nëse ka ushqime detet bërën në disa mujtë e partë i largohen. Dersa të prodhimi i zvogluar, i hormonat gjendës tiroide, për para është me ndu, edhe pak është e vërtet që produktet e gjelë për ta, brokolli, salatet e gjelë për gjitha këto, janë strumogjeni, që rakojnë strum, për para i kërnë atonë gushë se strum të prodhimit, kur ka pas prodhim të zvogluar të hormonës në stilide, por tash është vërtet tu që sasia e substancave strumogjene që zvoglojnë prodhimin është mjaftë e vogël dhe nuk hajmë në atë sasi të mëdha brokolli. Që mund t'i kërë, që nuk i hajmë për dit ato salatat gjelberta, që pacientëve të me asë nuk ja kom dalë këto salata, se nuk e di që ai nuk ka me hangër 20 kg brokolli çdo ditë ose çdo ditë salatë gjelbërt apo lakër, është gati, është pa mundur. Kështu që nuk janë dalim ushqimet, mund t'i hajmë gjitha, vëdhëm t'jem të shëndetshme. Po thotë, kur jemi tek ushqimi, zakonisht preferuat në këto raste përdorimi selinit. Mund t'na flisni pak më gjërësisht, qka është selinit dhe si duhet përdorë trupe? Në rregull, seleni është parë që i zvoglon pak nivelin e këtyre antitrupave që sulmojnë gjendrën tiroide. Ai ndodhet në shumicën e ushqimeve. Unë prapë mendoj, më qenë ferë ndaj shikuesve tonë, ata shikues të cilët kanë një jetë mesatare, kanë një ushqim të bollshëm, të mjaftueshëm, kanë edhe selen të mjaftueshëm. Për vetën time shumë rrallë e shkruaj tabletat me selenium, shumë rrallë. Edhe nëse shkruaj zakonisht e shkruaj nëse duhet të japun me multivitamina, me vitamin D, kalcium e këto, edhe këto produkte që janë multivitaminoze dhe përmbajnë edhe selen. Por vetëm selen të pastër zakonisht nuk jap sepse kanë shumica ushqimeve kanë selen dhe na marrim në mënyrë të mjaftueshme dhe i frigona mos mund të shkaktojë ndaj helmim që shumë i rrallë me selen. Zakonisht preferohet doza ditore 100-200 mikrogram selen në ditë, që unë e besoj këto e marrin me ushqim të shëndetshëm, të mjaftueshëm gjatë ditës. Mendohet se mungesa e jodit, faktore gjenetik dhe faktore strukturor ndikojnë në paraqitjen e sëmundjeve të gjendrës tiroide. Për neve janë kryesisht 5 sëmundje të gjendrës tiroide. E para e përmenëm, kur kemi prodhim zvogluar, prodhim të shtuar, njët, që janë disa formacione trombolakta, zakonisht, që janë në shrekullim i formës të gjendës tiroide, e këto njëje mund të jenë ose të mira, ose të ndërmjetme, apo dhe malinje, ose të nëse janë malinje, vijim për atë shrekullimet e katërt të gjendës tiroide që janë tumoret, kanceret, dhe në fund i kemi infekcionet e gjendës tiroide që janë shumë të rrallë, infekcionet bakteriale ose virale. Po më të shpeshtë të jenë prodhimi zvogluar i hormonëve të tiroide. Nërsa në dosjet që janë mjaftë të shpeshta, çdo e katërta grua i ka, kryesisht 99% rasteve janë lloj tumori benign të mirë, nuk i operojmë, nuk i ngucim, vetëm i përcedhe me ultrazo, e ndonjëherë, dhe bëjmë edhe funksionin e gjendës tiroide, me aty në dosje mi shikoj, a janë vërtet mirë, nëse kanë një rritje, apo kanë disa mikrokalcifikime të mbrana, e ndojherë lipë dhe sidigrafin, për mi vërtetu janë në duset, ne i thëmë të nëzeta ose të ftafta, nëse janë të nëzeta, nuk i prekem, janë
apnia u lëduset mira, e kështu më rap. Po këto e 5 smunjet e gjëndrës tiroide. Nëse kanë këto simptome që i përmendëm dhe tash, shtem apo humbje peshe, rënje flokëve, lodhje të epërt, është mirë të testojnë hormonët e gjëndrës tiroide. Ato shtazon, ato grosë të planifikojnë të mbesin shtazon, të kryojnë familje, është mirë para shtazonit të testojnë hormonët e gjëndrës tiroide. Gratë të cilat nuk mund të mbesin shtazon, apo kanë dështime gjatë shtazonit, është mirë të testojnë hormonët e gjëndrës tiroide. Dhe një këshirë që sa në fillim, që gjithdo të fëmijët, po sa lindur, të testohet nivelli i prodhimit e hormonëve gjëndrës tiroide. Si pas OBSH-s, grat janë në rezik më të lartë nga problemet e tiroides se sa burat. Përafërsisht, 1 në 8 grat do të preken nga kjo patologji në një moment të jetës së tyre. Prandaj, është e rëndësishme që grat të jenë të vetëdijshme për shenjat e problemeve të tiroides dhe të kërkojnë ndihmën mjekësore në kohën e duhur.